Po ashtë të fillojmë rubrikën Beauty, sot tham se do të flasim për një metod e cila po njët më shumë kove të fundit, metoda e tërheqës vendeve të ndryshme të lëkurës. Silver Soft është metoda e cila përdoret në tërheqin e vetullave, në pjesë të ndryshme të lëkurës ku ajo është më i lëshuar, varësisht pra se në qëfar pjese është e nevojshme. Sot për tërheqin e vetullave do të flasim me Besa Berishën e cila na vjen nga Dream Dent. Besa, mirëmëngjes, mirëserdhe. Mirëmëngjes, mirëse u qej. Pra, thashë se po flasim për një metodë e cila në botë në fakt nuk është e re, por në vendin tonë, sikur kove të fundit po përdoret më tepër. Metoda me tërheqje. Po, në fakt, kjo nuk është metodë e re asë në botë. Vërtet, jo vetëm këtu, po edhe në botë është metodë e re. Ndërsa të ne ka filluar shumë vonë të aplikohet, përdoret për tërheqje ose lifting të pjesëve të varura të ftyrës, ose plakjes gravitacionale. Siluet softi është fije e ndërtuar nga acidi polilaktik, e cila ka, si të përshifet në foto, ka disa nye, të cilat janë në formë të hinkave, ose edhe në gjitën ngusht për lëkur dhe bëjnë tërheqje në lëkurës. Po, janë këto fije që... Këto fije. Po i shohim? Po, dhe përderisa për pjesët e tjera të ftyrës, si që me paracitjen e plakjes është evituar, po e zamë botoksi në pjesën e sipërme të ftyrës, mbushjet në pjesën e mesme, ndërsa për pjesën e poshtme nuk ka pasur zgjidhje deri në Siluet Soft, sepse varja e lëkurës nuk ka pasur në një mënyrë të evitohet. Me paracitjen e Siluet Softit, kjo pjesë është, kjo problem është zvogluar ose është zgjidhur. Po, vonë po përdoret tek ne, në fakt nuk e di sa ko ka, kurse unë e tash që në botë nuk është dhe metodë shumë ere, me qënë se kemi partë dhe pak më erët, por naturisht si metodë është ere, në fakt. Sa ka të regua rezultate deri sot, sa po përdoret në përgjithsi, edhe në vendin tonë, sa po ka ngudzim femrat në përgjithsi që i dim se janë eksperimentuese të këtyre metodave të përdorin një gjithë të tilë? Në fakt, femrat gjithmonë janë ato që i provojnë risit, edhe janë shumë të knaqën e nga suksesi, edhe pse është ere, ka pas shumë entuziastit të cilat e kam provu, edhe janë të knaqën e me këtë ndërhyrje, e cila nuk është invazive. Është në mes të operacionit edhe ndërhyrjeve botox, filere, këto tjirat. Njerëzit që i friksojnë operacioneve, edhe nuk mund të bëjnë shpesh operacione, se janë më të vështira, kanë kohë të shërimit gjatë, e preferojnë Siluet Softin. Si bëhet kjo? Mund të shohim pak, çfarë ndërhyrje janë, punohet me gjilpëra? Po. A ka dhimbja, bëhet me anestezion? Kjo është tretman ambulantiv, i cili kryhet përgjysmore. Në fillim pastrohet ftyra prej shminkave, pastaj përdoret anestetiku. Po, këtu pra e kemi pikrish metodën që ta përdorim të ngritja e vetullave. Po, këtu e kemi një rast të ngritjes e vetullave. Aplikohet, injektohet anestetiku në pikat hyrse dhe dalse të Siluet Softit. Disa shkojnë me vizatimet, njot gjithë, po disa shkojnë me vizatimet. Janë matje këto që përdojnë. Me matje ose vizatime, po marking, i thonë që në angleze. Edhe mandej i përdorin pikat hyrse dhe dalse. Është procedur plotësisht pa dhimbje, me përjashtim të injektimit të anestetikut, edhe është shumë e sukseshme. Në disa pjesë mund të shkoj vetëm një palë Siluet Soft deri në ngritje 1.5 cm. Qëfar është e një palë? Këto gjithmonë përdoren palë, dhe më thanë nanën e majtë dhe në të djathë, por ka raste që përdoren ma shumë nanën e majtë ose në të djathë, kur ka asimetrit ftyrës. Dhe më thanë, këto mund të korrigjojnë edhe asimetrit e ftyrës. Këto palë, qëfar janë ndërhyre, gjilpëra më shumë, apo... Janë gjilpëra, ta shifën që shupan aty. Dhe më thanë, fija është në të dy antë e lidhur me nga një gjilpër karakteristike, e cila me dalim prej gjilpërave që jenë përdojrë dheri tash, që janë PDO, dhe hynë në lëkur, këto futën në në lëkur, edhe ndërtimi tyre acid polilaktik, vërtet në fillim, këto e shkaktoj një lifting të përkoshem,
i cili është për shkak... Qfar është duke u bërë këtu tash? Është duke u injektuar anestetiku lokal. Vetëm anestetiku. Në pjesën hyrse dhe dalse. Këto janë fije dy drejtimshe, dhe më thanë njët i kanë të vendosur në drejtimet të kundërta, për këtë arsye shkaktojnë lifting të madhë, ose të theksuar. Shumë kirurg, esteticien të mendojnë që do të zavendësoj kirurgjin plastike. Bile-bile do të redukoj numrin e ndërhyrjeve kirurgjike në fytyrë, sepse arrin efektet më dhaja dhe është shumë ma e shpejtë. Sa është qëndrueshmëria e kësaj ngrejes vetullës në këtë rast, ngrejes lëkurës pas aplikimit këtyre fijeve? Kjo, kur aplikohet, resorbohet 100% mbrenda 18 mujve dheri 24 muj. Gjatë asaj kohë, shkakton lifting edhe mekanik. Dërsa, me hyrje në lëkur, ajo fillon të shpërbohet dhe kryon edhe stimulan kryimin e kolagenit. Dhe më thonë, edhe kur resorbohet mbas 18 mujve dheri në 24 muj, prap len në Lënë duke më të mirë të sa që ka qenë, sigur është duke kjo pjesë më ingritur. Po, përshka kërimit kolagenit, po. Edhe ma ka tonifikim, është ma e qlodhë, dukja është ma e re, ma e qlodhër, ka tonifikim. Duke që pati pak stres klientja dërisa e njëktoj anestetikon. Gjithë pacientat kanë shumë stres, në fillim kanë shumë stres. Ma ndej, thojnë s'pas ka qenë ku që ajo punë, se me të vërtet është procedur shumë e letë. Po, ta shku du të qëndroj, sa ko dërisa të filloj me... 2-3 minuta, 10 minuta, dërisa t'i njektohet në nënën tjetër, veç këve pranë, edhe ma ndej fillon procedura. Ta shku e bën gati për procedurën. E këtu është në rëndësi dhe profesionalizmi, do të si do mështë është të injektimi, duhet ditë pikat se ku futët anestetiku, sa kryot shkollë për këtë farë lojpune? Për siluet soft, duhet të jesh doktor, mjek, dhe më thanë mund është me qenë stomatolog, kirurg plastik, dermatolog, por duhet me qenë i diplomuar si doktor. E të ne, a bëhet? Po. Të ne më duke që e bëjnë dhe qendrat estetike, edhe aty? Jo, në Kosovë dheri tash vetëm unë e bëj këtë njërë tretë. Jeni mjeke? Po. Dhe të jeni e certifikuar? Po, po, po. E certifikuar, bile-bile, kjo është produkt amerikan, i cili nuk guzon as të shitet e as të përdoret pa licencë. E keni licencën, do të thotë ju? Po, po, pa tjetër. Nuk mund të manipulohet me këtë njërë të punës, nuk mund të manipulohet si kur me disa mënyra tjera që mund të thotë kush donë mund t'i baj. Po, tash beqë është duke u apliku? Po, e tash këto fijet janë me të gjata. Ka pak gjakosi aty? Po, pak, shumë pak. Shikoj një njët, duhet të aplikohen njët mrenda. Po thëmë janë dy drejtimshe, ato tërhjekën në drejtim, po në drejtimin tjetër nuk ka shansë të tërhjekën. Po doja e mi tërhjekë nënën tjetër, nuk kam mundësi absolutje. Se duhet ato në gjitën për lëkur, për pjesën e nën lëkurore, po nën lëkurore, e po shetë ashtë që shkryohet liftingu, tash kjo shkon 7 cm dikund në pjesën e si për me, edhe prejhet në në flok ndoshta. A ka rezik të për dëmtimet ndo një nerve me qenë se kohonot? Jo, qitë nerva, gjitha tjirat janë më të vendosuran më fel, edhe është procedurë shumë, shumë e letë. Në siluet soft, shumë ma fështirë është vendosja, planifikimi i indikacionet, gjetja indikacioneve me të vërtet që duhen, sesa injektimi, sesa vendosja e siluet softit. Kjo është duke bërë matjen, e cila duhet të jetë dikun 7 cm, ndërsa kjo pjesa tjetër horizontale që ishte duhet të jetë dikun 3 cm, Klienti, sigurisht du t'jetë i shëndetshëm, a ka indikacionet kush mund të bëti, kush jo? Ka kundër indikacionet pakta, shtatzania,
Personat me diabet? Jo, nuk shkruan. Personat që kanë probleme koagulim gjakut, smundjet autoimmunologike, diçka tjetër nuk ka. Bile, unë gjatë trajnimit e kemi pas një rast që ka pas kancer, po ka pas dëshirë dhe e ka bo, jo, natë pjesë. Se harova me cek edhe në qofë se ka lëndime ose inflamacion, natë pjesë ku injektohet atërë nuk bëhet, për ndryshe tjera kundindikacione nuk ka edhe rrezikshmëria është gati shumë e vogël ose gati e pavdekshme. E tash, këto po më intereson, tërheqja, sa mund të bëhet? Në vetula, nga dëshira e klientit, po prap edhe kushtet na e diktojnë, se ka raste që nuk ka mundësi me u tërhjek shumë, mirë po është një e mirë shumë e madhe të liftingu i vetulave, se tërhjeket edhe vetula pjesa e poshtë vetulles, që shumë herë bje dhe dregon pamjet lodhjes. Shumë persona kam po probleme këtë pjesë. Po, bile për para është dashtë veç me ndërhyrje kirurgjike, dërsa kjo edhe atë pjesë e redukanë. E letëson problemin mos me zhdu krejt, ka raste që edhe e zhdu krejt. Po, në qofë se klienti është i pak naqër, më pas me dukin, i duket se është bërë tërheqje madhe, kjo nuk mund të rikthehet? A mund të lëshohet pak? Në asnjë mënyrë nuk mund të lëshohet, mirë po është e kundër të asë e na gjithmonë kërkoj ma shumë për me u bo mandej ma pak. Edhe unë e insistoj, për kunder filerave, këtyne gjanave tjera, gjithmonë insistoj me qenë në dozë matë vogën, këtu insistoj me qenë në dozë matë madhe, ose tërhjekja ma e madhe, se mandej është një ramje e letë, edhe pacientat nuk kanë kohen. E tash, kur të vendosën krejt, bahet tërheqja, tash e shofim që është bahet tërheqja edhe bashk bisedime me pacientin, klientin. Po, të thëtaj ka mundësi që ta shua sa dëshirat? Po, na gjithmonë bashkëpunojmë shumë me klienta tonë, ja, e pim pas shyren edhe i thojmë, ka që po e tërhjekum, a jo thot, jo, lësho pak se po duk në artificial, na i thojmë, po i mbajmë pak se ka me u këthy në gjendje ma normale. Pasa kohë e mund të përsëritet me qenë se ta që ndryshmëria dhe të deri në 24 muaj ishte, apo? Po. Derisa jo absorbohet dhe s'ka nevoj që me ndonjë metod të hiqet. Po. Kur mund përsëritet sërish? Kjo metod në vendin e njejt nuk preferohet, po me ndojnë basri vjetë mundet edhe në vendin e njejt, po në qofë se është po e zamë në qafë, ose në pjesën e molzave, ose në pjesë të tjera. E qëfar të bët me atë pjesë kura jo sërish do të bije pas 2 vitesh? Po, aty ka kriju kolagen, prapë nuk do tjetë në gjendjen filestare, dhe më thënë, edhe në bas 3 vite, prapë gjendja dukja e klientes është ma e mirë se para ndërhyrjes. Ndërsa të numri i siluet softave, palve të siluet softit, që shepatem në pjesë në molzave ose të qafes, e aqë ma te për të kandit të mandibullës, mund të vendosin edhe 2-3 palë, për me rritë efektin mekanik të rheqis matë madhë, edhe efekti është ma i madhë. Nuk është gjithmonë vesh një, ka shumë raste që kjo metod kombinohet jo vetëm me 2-3 siluete, po kombinohet edhe me gjilpana tjera, pej tjerë që janë pëdohë ma tjeshta, ma ndi kombinohet edhe me botox e filera, haru me cek, që në pjesë të qafes ose në pjesë të molzave, kjo vetë vetiu, shikojeni, në koordinim me pacienten, e tërhjek sa donë. Sa kërkon pacientja, ma ndë i këputet edhe këmbetet liftingu. Përshë, këtu është një gjysë centimetri arritun. Dërsa për pjesë të poshtme, mundet dherin një centimetri e gjysë me u arrit. Kjo sigurisht edhe pak do të merë formën e vetë, sepse këtu vëshpo vreqë, është e tërheqën. Po. Më pas nuk duhet të vrejet, apo jo? Këto rudhat e kryuara tash në pjesën e sipërme, zhduken brenda disa dite. Po, e krysh për këto është fjalla këtu? Po, zhduken brenda disa dite, se regenerohen me kolagen, mirë po, edhe pak bjena jo, pak fillojnë, mirë po, nuk ka raste që shko një muaj, edhe ato zhduken. Kjo ishte e të rëndë, takt.
Për kjo ishte vetëm për ngritjen e vetullave. E vetullave, po. Po. Thatë pra se në pjesë të tjera, në këtë pjesë, në pjesë të ndryshme ku ka varje të lëkurës, mund të përdoren një metode tjilë. E përmendë që mund të përdoren më shumë fije, varësisht kombinohen nga jo se qëfar ka nevoj. Mirë, po në bendin e njëjtë, tëtë, esenca është se pas 2-3 vjetësh nuk mund të bëtë diçka më shumë në këto pjesë. Po, ka... Momentalisht. Duke ditë që... Veç në ndërhyrjes kirurgjike, mirë po mund të aforcosh, po e zonë nuk i pre 3 vite, po mund është mas një vitit me vendos një tjetër fije, ose me kombinu edhe me disa fije tjera, është fjala për pjesën e poshtë, me përndryshe pjesë tjera të tyres kombinuar me mënyra edhe tjera, me filera, me botoksa, pjesa e si përme. Bile-bile edhe ngritja e vetullave, si pas regullave është mirë të kombinohet me botoks, ngritja e vetullave, se e mbanë për një ko që mës me humbë liftingun. Mirë, nëse s'ke përshtu dhe diçka për fond, besa falimderit për prezentimin e kësaj metode. Me ndërë qofshet. Po, ne pra haruam që ta themi se është marrë nga YouTube, nuk e di që kjo metodë bëtë edhe tek ne, por për arsye të... Vështirësi se gjetjes e pacientit. Po, duhet që të një endë të në konfidencial, të më zbulon vra se ku shanë, kështu që përdorëm një video në YouTube. Edhe njerë falimderit, punë të mbarëm. Falimderit, gjithashtu.